Mirë se më erdhe në program. Mirë se të gjerë, Ermal. Kënaqësi të të kem. Unë nuk të mendoj dot serioze, edhe tani që re pak në atë ritmin tënd, thash jo, duhet të jetë ajo rutina që qesh. Po njerëzit të identifikojnë gjithmonë me buzëqeshje, ti ndodh që je e frikshme dhe serioze në kontekstin që serioze je serioze dhe pik. Po jam serioze, jam shumë shpesh serioze. Punën time e marr shumë seriozisht, nuk di të bëj shaka me punën. Edhe sigurisht me gjërat e rëndësishme jam shumë serioze. Pastaj kam një aftësi, po e quaj aftësi, që dramatizoj çdo lloj situate, sepse nuk dua t'i jap nota më tepër se ç'duhet seriozitetit. Një njerëz që ka bërë humor e ka bërë milionë shqiptar të qeshi për vite me radhë. Është e vështirë ta bëj dikush të qeshi, për shembull ti qesh kollaj me batuarët e tjerëve, të miqve, ëh? Po, qesh shumë kollaj. Unë qesh shumë shpesh edhe me madje jo batutat, po seriozitetit të tjerëve më bën shumë për të qeshur, ëh? Qesh shumë kollaj, qesh me batutat e motrës time. Po, e lëshoj një para emisionit, u bë një pjesëtar i familjes suaj. Ajo mbën gjithmonë të qesh. Në përgjithësi ne nga familja e madhe flas fisi, jemi njerëz që bëjmë shumë humor. Do të thënë është çështja e ADN-s, beson që humori ka ardhur një ADN familjare, le të themi këtë. Po, mendoj se po. Mendoj se po. Pastaj e gjithë zona nga vi un ne shquhemi për ç'dramatizim e situatës, me thënë drejtën. E ndoshta nga kjo e kam dhënë këtë dhunti. Po, edhe fakti që jemi mësuar me ty në programet e humorit, edhe pastaj në taksin tënd të famshme, kur je në teatr, po ashtu duket se një surprizë për publikun, pavarësisht se për mua në kontekstin profesional nuk ka asnjë surprizë, por aq kosa një aktore mund të bëjë gjithçka. Rutina në teatr, në komedi, në dramë, kudo që të jetë, me rutinën nuk është surprizë, po me publikun e ke ndjekur ton rutina në teatr, edhe kjo është e radhës së jotja? Të them të drejtë, ka qenë shumë surprizë e madhe edhe për publikun që më ka ndjekur, po ka qenë surprizë edhe për mua, sepse një ftesë në teatr unë nuk e prisja, të them drejtën. Kur e kisha menduar, do më thënë, ishte një ngacmim i brëndshëm që duha ta... Po, e kisha menduar, e kisha, po them, deri diku, e kisha vënë qëllim vetes. Ishte një objektiv, le të po, themi. Po, ishte objektive, okay. Por sigurisht nuk e prisja që të msillin ftes nga një regjizor. Unë një shfaqje teatrore doja ta vija vetë, një monodram. E mbaj më gjatë desim, duke sikur e përmendë që mund të vendosje. Po, edhe është projekti im më i afërt. Okej. Megjithatë, nga ftesë nga një regjisor nuk është se e prisja. E mora me shumë përgjegjshmëri, edhe me shumë dashuri. Kur njoha castin pastaj, u ndjeva edhe më mirë gjatë gjithë kohës së provave. Prap në lukurën tënde, jemi në një nga komeditë më të famshme franceze të suksesshme. Unë kam vendosur edhe disa foto gjatë kohës, red mund të më ndihmosh. Dhe të themi që po ashtu rinte si një veshje e mirë për ty, le ta themi në këtë sens, për te përgjegjësisë dhe provës. Po, them se u përshtata shumë mirë. Po. Ja, ku jemi me Genti që gjithmonë të bën të qeshësh. Ishte kemi Genti, shumë kimi në skenë. Kasti që ndihmuat një tjetër në kontekstin edhe atë spak siklet që mund të kesh pasur. Po, unë ndjeva shumë rahat. Po, unë ndjeva shumë rahat. U përshtata shumë mirë me të gjithë. Unë njeha vetëm Gentin, edhe Amosin, po Amosin nga larg, nuk është se kisha pasur marrëdhënie shoqërore me të më përpara. Pastaj gocat për mua ishin komplet shoqëri e re, ta quaj. Kolege që i njeha nga larg, i kisha parë në shfaqje të tjera. Dhe kur ne them se energjia pozitive që ka grupi e ka transmetuar këtë në shfaqje, prandaj dhe shfaqja ka pasur një sukses për hir të vërtetës, ka pasur sukses të jashtëzakonshëm. Edhe njoftimet në Facebook, ka vendet e zëna që postoheshin ishte me. Po, ka qenë satisfaksion i jashtëzakonshëm. Që do ta ribëje, nuk flas për këtë shfaqje, po tani e ke ambicie, ka një objektiv, një surprizë tani e fitove sigurinë e rutinës me rutinën në teatr? Sigurisht. Madje sfida ime do jetë një dramë në teatr, ja, jo vetëm komedi. Ja, se besoj për shembull, do të jetë një dramë. Jo, ka kolegë të mi që më ka thënë që do më rrinte shumë mirë dhe drama dhe unë sigurisht që do ta provoj. Do ta provosh. Le të themi një nga provat e reja të rutinës dramatike. Po, personi i parë që i komunikove këtë ftesë të lajm bashorti Aleksi Motra, kush janë njerëzit që Motra ishte? Okay, ishte Motra, sepse unë edhe me Motrën dhe me Aleksin janë dy njerëz që flasin në telefon gjatë gjithë ditës, okay, për çdo gjë që ndodh. Po entuziazmin e parë për nga ana profesionale, unë them drejtën e ndaj me Motrën. Çfarë nuk pëlqeu ajo, ma thuaj trot, çfarë nuk të tha pas shfaqjes së parë premierës, dëgjoj Rudin këtë, kishte diçka që s'pëlqeu, se të ka pëlqyer e besoj se Motra për Motrën
motra ime është shumë kërkuese ndaj meje profesionalisht. Edhe sigurisht që ka pasur edhe vërejtjet e saj, të cilat mua më shërben gjithmonë. Po në shfaqje mendon se duke marr parasysh edhe grupi, duke marr parasysh syrin e regjizorit, sepse në një shfaqje teatrore nuk shkon dot më shumë se sa të jep mundësi regjizori. E vërtetë, e vërtetë. Në përgjithësi ka qenë shumë e kënaqur. Po ju edhe keni lëvizur, keni provuar edhe të gjitha rrethet. Publikun për tetë Tiranës. Shumë rrethave, po. Kemi pas turne i cili do vazhdoi sërish në fund të shkurtit. Thuhet, ne që jemi në Tiranë nuk e kemi provuar. Ka, le të themi, një legjendë urbane që publiku jashtë Tiranës ju pret më shumë dashuri, ka më shumë etje edhe për shkak të mungesës së shfaqjeve teatrale dhe jo vetëm. Ti e ke ndier këtë një dashamirësi më të madhe të publikut jashtë Tiranës? Jo, nuk do bëja diferencë. Nuk do bëja diferencë fare. Madje unë jam shumë e surprizuar nga publiku i Tiranës, sepse mendoja se publiku i teatrit është publik i caktuar. Ndërkohë, gjatë kësaj shfaqje ne kemi vënë re që ka njerëz që vinë për herë të parë në teatr, pikërisht për të parë Jehonën që ka marrë kjo shfaqje. Në bazë të Jehonës për të parë këtë shfaqje. Edhe kjo është një fitore shumë e madhe sepse të rinjt, sidomos kur vinë për herë të parë në teatr, ju pëlqen diçka, kanë gjithmonë dëshirën për të parë teatr. Edhe teatri është një kohë e shpenzuar ekstremisht cilësisht. Dhe të mendosh që sa lirë është edhe bileta për në teatr, marrë që në kontekste financiar që as kujt nuk i rëndon në xhep të shohë një shfaqje normale të teatrit se sa të shpenzoi kafet edhe 500 lekë të reja, po. Budalliqit edhe kafet e Tiranës. Është 500 lekë të reja që mendoj se ja vlen shumë. Ja vlen. Po, rutina është më rehat, tani që ke provuar të dyja, në humorin e një shfaqje teatrale apo në një program humori. Ma kujtoj Alpazari, po vetëm se ti dhe të programi jo tashmë jegja gjithkohës fan edhe argëtuese. Pa. Ku peshon më shumë humori? Sigurisht në teatr ti e kufizuar nga skenari i Ermalit, po them, apo nga regjia e Ermalit në kontekstin e regjisorit të shfaqjes. Po, le të themi në të dy dimensionet e komedis. Ti ku ndihesh më mirë tani? E ke tani, një për mua showt e humorit që nga Portokallia që kam qenë vitin 2009 e tutje, në dy showt e humorit që un kam qenë, kam marrë një eksperiencë të jashtëzakonshme. Pse nuk flet ti keq për ata, sepse ta bëjmë çik situatën. Sepse janë shkollë. Jo, sinqerisht, janë shkollë për mua. Se jemi mësuar vetëm të grindemi. Media po she dashje pa dashje vetëm debatet, vetëm dashakësinë. Ti për shembull nuk e ke qëllim në vete që tani që për shembull ke lënë pas dhe Portokallin dal pazarin ti ti rrezosh të dyja. Ermal, si fillim duhet të jesh person negativ që të shoh zhanën e keqe. Dhe unë nuk e kam këtë si karakter. Sinqerisht përpiqem që të çdo njeri të shoh anën pozitive si fillim. Okej. Sa i përket Portokallisë, ta filloj me Portokallin, për mua ka qenë shkollë. Dhe unë e kam thënë vazhdimisht në të gjitha intervistat që aktorët e Portokallisë mua më kanë mësuar sepse unë më përpara nuk e dija që kur flet kolegu në skenë, nuk mbaron procesi dhe unë nuk e dija këtë dhe thosha se po flet ai dhe rria. Domethënë sa gjëra unë edhe i kam vjedhur, domethënë në sensin u kam vjedhur atyre mënyrën e punës, po mënyrën e të punuarit, po nga ana tjetër ata më kanë ndihmuar shumë. Për shkakun nuk e harroj kur një numër kur unë imitoja Josefinën dhe pesë aktorë të Portokallis bënin pesë rojnë të Vigut në Shkodër, në momentin që u hoq busti nga Shkodra, ndihma që më ka dhënë Ledjo Lako, ndihma që më ka dhënë Florian Binaj, Albana Perhati, më kanë ndihmuar shumë Erioni Saj, më kanë ndihmuar të gjithë. Pra, si një personazh i ri ti nuk e ndjer xhelozin për të vënë ty në pozitë keqe, por më thua e kundërta, ka pasur harmoni dhe dashamirësi. Më kanë ndihmuar jashtëzakonisht, më kanë ndihmuar shumë. Dhe regjizori Altin Basha, vetëm nga mënyra se si punonte, mua më ka mësuar sensin e masës, që është shumë i rëndësishëm për një aktor. Ti mendon që shumë aktor të dy programeve të humorit sot për sot e kanë humbur sensin e masës? Ti i shikon programet sot të humorit? Tani të jem 100% dhe rutina që kanë përballë. Nuk i kam ndjekur. Okej. Alpazarin nuk e kam ndjekur që javën e parë pasi kam ikur. Pasi unë u largova që andej. Se ke ndjekur sepse është një kapitull i mbyllur për ty, ti nuk ke interes apo sepse lidhe. Nuk e ko fizike tani programin? Jo, nuk ka lidhje, nuk jam bërë mbar ta shikoj më beso. Për shembull, ne un kaloja çdo fundjavë pothuajse dikur në Lezhë, mblidheshim gjithë familja dhe vetëm televizori që nuk, do të thënë sinqerisht që nuk kam pasur kohë. Ndërkohë, skeçet e Portokallis, disa nga pjesët e Portokallis, i kam parë në YouTube, po, internetit. Po, më kanë thënë shikoje ose për shembull Florian Binaj,
unë kam shumë mik dhe Florin e ndjek gjithmonë. Pastaj Rezart Veleshian që ka qenë gjetja e këtij sezoni, sigurisht i kam parë numrat e tij, por nuk i kam ndjekur të ulem dhe t'i ndjek, sepse që nga shtatori, sinqerisht e them këtë, dhe deri tani un kam pasur një jetë shumë të ngjeshur me shumë aktivitete. Intensive. Po në këto dy eksperjenca, se biseda rolli shumë normalisht, ti ke humbur ndonjë mik qoftë nga kasti portugallisë apo i Alpazarit që edhe do dohet mos kishte ndodhur kështu? Jo, them drejtën, nuk është se kam humbur miq. Shiko, jeta rrjedh në një mënyrë që ç'është për të bërë do bëhet, thot Berta, personazhi im në teatr. Domethënë, ç'është për të bërë do bëhet. Edhe unë mendoj se jam një person që jap shumë nga vetja, edhe në miqësi, edhe në punë. Okej. Okay. Dhe sigurisht vazhdoj jap për ata që e meriton. Tani ti e ka që mirë sepse je mirë apo je mirë jam se dhe në shumë, ekran? Jo, jam dhe shumë impulsive, jam jashtëzakonisht impulsive, mund të gaboj, shpesh herë më flet goja para mendjes, por unë jam nga ata njerëz që ditë kërkoj falje. Kur përballem pastaj me negativitet, nuk pranoj falje. Kur e ke ndjerë ti këtë? Jam dhe hakmarrëse, kjo është një gjë që më dhe unë nuk harroj asnjëherë. Për shembull ti më re në qafë sot. Ta tregoj unë në qafë se. Jo, ta tregoj unë ty kur të vi dita. Më dhe e ruaj kështu në xhep. Nove ti ç'do të bëj unë kur të vi te taksia. Je shumë i mirë që ti mua ma bëra halal këtë. Të kam shumë çan po për te kësaj. Po, jo, do të thënë unë nuk harroj. Nuk harron. Nuk harroj. Fal shumë, po nuk harroj. Duhet ta dëgjoj mirë këtë dikush tani që ti nuk harron apo e di ai s'është e nevojshme. E din të gjithë. Mirë, e mbyllim kështu. Ëmbël e ëmbël, andej një presion veriol. E din të gjithë. Rikthehemi me Rudinën pas pak, sa ne të marrim një pauzë vogël dhe rikthehemi në programin tuaj. Po këtë qetësinë tënde dhe mirësinë tënde, dikush le të themi e trazoi pak, se duket se një dramë e madhe në një kamër të fshehtë që u bë virale gjithandej në fund vit, edhe ti u bëre gati, disa than, ore po ta rihta të gocën, ore po pse nuk e rrau. Më beso, unë kisha kuriozitet që ti ta rrije, mbasa është çështje shije personale. Po po. Po. A mund ta rrije ti atë vajzën, mund të shkonte në ekstrem situata? Dgjaj, unë nuk jam një njeri gjeloz. Tani ma po e trotë, kur të re mirë apo vetëm e fjallë? Unë kur të re, ne nga veriu them të shaloj mirë. Kur të ra unë, të kam shalu. Po? Ke shalu e rëndë që më ty një jetën tëndë dërë tashë? Je, apo? Nuk kam shumë shere kësho, okay, ja. Nuk s'ka shkuar puna dherë aty. Po, them drejtet në aji ishte, unë nuk jam natyrë gjeloze, po më duke si provokimi drejt për drejt. Okej. Okay. Për mbaj, është të perceptuar si sikur kam qenë e përmbajtur, megjithatë, ajo kamerë e fshehtë u bën në kuadër të programit fundvitit të Ora News. Mm-hmm. Dhe kur unë atë ditë shkoja në Ora News, pash në katë të parë pronari në Ora News, zotin Ylli Ndroqi, të cilin dua ta përshëndes që ishte atë ditë aty. Okay. Dhe pse e përshëndes, sepse kjo më ndikoi që unë të isha edhe më e përmbajtur në kamerë të fshehtë, sepse nuk e dija çfarë po ndodhte, ama thash unë nuk do krijoj një situatë të tillë. Ti mendove që kam shefin afër edhe jo, nuk thash, mund të bëj rutinën e skandalit, le të themi në këtë sens. Po, thash në një situatë të tillë, pse unë do nxjerr veten time keq në ambientet e punës që ishte atë ditë. Ai e paska fare. Jo, prandaj falenderova që ishte atë ditë aty dhe okay. Unë kam dalë shumë e përmbajtur, po sigurisht në momente tensioni jam edhe më keq se ai. Tani njerëzit përveç se po vazhdon të ecë si mjaft mirë si video sepse shqiptarët duan share. Mjaft japësh mjes tek dark share. Edhe ne nga kjo intervistë po të vëmë zi termali me rutinën do bëhet nami. Disa nga perceptimet asaj video që ti je shumë xheloze, je shumë posesive, është e vërtet? Në raport me Aleksin ti si nuk, e konsideron veten? Je... Unë nuk jam fare as xheloze as posesive, por është tjetër gjë se xhelozi dhe posesivitet është kur janë çifti është në punë, secili në punë vetë dhe ti shurdhon partnerin ku je, me kë je, pse ti e bën këtë gjë, e ke bën? Asnjëherë. Asnjëherë, okay. Unë nuk jam xheloze. Por në momentin që të del një fakt përpara, nuk quhet më xhelozi, quhet reagim ndaj faktit. Dhe reagimi që pata unë, mendoj se ishte shumë normal, madje ishte i qetë, sepse si që të thash, unë jam impulsive. Sa që jam e dashur, jam dhe impulsive. Po, në rastin tëndë, po edhe në rastin e Anës, që kemi të dy mikesh, edhe më kujtohet, po e marë si shumë për të
për të kuptuar këtë popull që përveç se ne punojmë për ta në kontekstin që jetojmë programet tona dhe është funksion të tyre, ndonjëherë na çudit se ti shan dy fjalë që mua më duket shumë normale dhe nuk e di pse nuk shave më shumë, dhe thonë ajo e të prëmje fjalorin, bo që fjalor ordiner për një nën, për një femër. Si e shikon ti këtë dyzimin e këti publiku që e ka video më të klikuar, e shikon në stop, pastaj sepse ty dikush përmendet e burrin thot, po kjo që ka më falë shprehje në ordinere, po kjo paska një fjalor shumë, si të erdhi e gjitha kjo në kontekstin e jargonit, që në fakt mua më duk shumë normal, edhe të ishte për mua, drejtën, do të kisha dhe një fjalor që ta përdori në atë mua, qas. Këto, unë si kam... Ta bëra paralelin edhe pro gro me anën që po ashtu ngrit gjithë dynjaja online në boboqa fjallori, ndërko që fatmirësish apo fatkesish, ky fjallor përdoret sot, tani nuk mund të bëjmë puritanën të gjithë. Të them të drejtën, me njerëzit që kam takuar, jam perceptuar, si që të thash, si e përmbajtur. Okay. Dhe komentet, se cili ka mendimin e ti, unë jam shumë dakord me atë që ka thonë, atë kënd vështrim kanë dhe nuk kam asnjë lloj kundërshtimi. Thjeshtë, përderisa atyre që unë nuk ju pëlqej, mos ta shikojnë. Ti tani e parë ptot, ose edhe po të themun shikoje. Kur e shikon tani, si do duket rutina, është okej? Okay? Më vjen për të qeshur. Më vjen shumë për të qeshur. Më duket shumë okej, okay, vetëm rrithem sa të shkurtër e pas kam këtë bluzën. Kaq të më thënë, edhe krejtë nuk e pas kam mirë unë këtu, kaq. Okay. Detaje feministe, shumë detaje të femërore. Po, kam zgjedhur unë në Instagramit të në disa foto me Alexin edhe me vajzën, të kanë ndryshuar ty vajza në këtë hardcore që kur ajo ka ardhur në jetë. Jashtë zakonisht, Ermaj. Jashtë zakonisht, jam bërë shumë e ndjeshme, unë jam natyre ndjeshme. Është ndjesi që ne burrat s'kemi për të provuar kur, po ashtë e vërtet ndryshimi radikal. Mendoj që edhe meshkujt kur bëhen babalar, ndikojnë shumë, dhe me thënë. Jam bërë shumë e ndjeshme, shumë e përgjeshme. Aha. Edhe të them të drejten është kam një fat shumë të madhë që unë kur shkoj në shpi, shplodhen. Isa i mirë që është tu, kjo vëtë më përqeo shumë. Po, shumë i kishte me qefa jo fotot, ka filluar ta ketë... Po, tani pozon, ma dje. Pozon, po, është... Se ne që rrim ne gati me telefon, ndërkohën e 2018. Blici i pëlqen shumë. Dhe po, më thua se kishim të ndryshimi që të ka bërë si femër. Kam ndryshuar shumë, po. Për shumë, cila është surpriza që ti ke ndjerë ndaj ardhjes vajzës në raport me karakterin tënd, që dikur asë ke menduar që do të ndryshonte një fëmijë? Jo, nuk kam arritur dhe në atë. Jam, po, shumë më emotive. Okay. Shumë emotive dhe tani gjithmonë, asnjëherë më përpara nuk e kam menduar kur përballesha me dikë se si do ndjej familja ti ose e saj. Dhe tani sa e merti Alexin motra, nuk e di kush merret me vajzën tënde për të pyetur si është Victoria. Me vajzën time, do të them për vajzën time kujdeset një babysitter, okay. Është një dado. Në fillim e merrja 45 herë në ditë, pastaj fillova. Sa fitoje sigurim besoj. Tani që kam krijuar besimin e marr vetëm një herë në ditë. Edhe jam shumë e kënaqur sepse vajza është një deri tani ka qenë një fëmijë shumë i mbar. Shumë i mbar. Për fat, kam pasur ajo ekranin kur del mami, jo, kur shikoj mamin celular. Të vetme të herë kur ajo qan është kur më shën në ekran dhe se jam në shtëpi. Vetëm atëherë qan se nuk është qaramane, është shumë fëmijë qet. Është fëmijë i mbar edhe në këtë rast thuat e paç të mbar edhe me jetë gjatë gjithë kohës. Faleminderit. Në kokën tënde. Hajde Amin, se të gjithë në 2018-ën më kanë kërkuar dasmë. Unë bashkoj të 30-tat, ti e kishe kompleks moshën edhe kur vendose të martohesh çështjen e moshës apo? Tani, me të drejtën, më duk vetja shumë vogël, jo fare. Nuk e di pse, po ta dëgjoja moshën e dikujt tjetër, domethënë po dëgjoja që dikush tjetër në moshën time është martuar, ishte shumë normale. Pa. Ndërsa unë në momentin që ngjela shtatzan me Victoria, që ne donim të dytë kishim një fëmijë, dhe erdhi momenti që të martohesha, pata ca ditë që më duk vetja shumë e vogël. Pastaj u po ne personazheve të ekranit meshkujt më rrallë, po tek femra është penalizuese, le të themi një raport i shëndetshëm, një shtazani është penguese për karrierën, ti kishe frikë që do të ishte penalizuese ky moment për karrierën tënde? Unë mendoj që çdo gjë është si ta mendosh, okay. Dhe jeta të vjen si ta mendosh. Nëse e mendon të pamundur, e pamundur do bëhet. Natyra ime është që për çdo gjë që më shkon ndër mend, dua se s'bën që ta realizoj. Edhe deri tani faleminderit Zotit, kanë shkuar gjërat mbar, po. Të luajmë pak tani? Sa të duash. Hajde luajmë pak tani se e morëm situatën shumë më ëmbël dhe shumë familjare.
kam kërkuar për disa shpreje, në fakt i kërkova asistentit tim për disa shpreje veriore, për cilat edhe unë kam një ignorancë totale. Të dy do të shohim me radhë disa shpreje që janë aty. Sigurisht njëri nuk e shikon, do të përpiqemi t'ia shpjegojmë një tjetrit me pantonime, është tipike loja e famshme shqiptare, por me shpreje popullore. Do fillosh ti para apo unë? Ti. Ti mund të shohësh pak andej me stil apo tetë motor. Mund të kthesh pak rudin sepse nuk duhet ta shohësh. Okej. Okay. Ha. Do t'ju gri. Motra, familia, jo ti ta fut. Mos! Okay. Ja shëkoj publikut, kemi motrën këtu afër dhe faleminderit që më ndihmove, sepse ai t'ja gjeje unë në pantonim të ndi jo ti ta fut. Mirë, 1-0 për ty. Mere. Okej. Okay. Po është kamera? Të kthem? Si u gjeti në brenda sekondës? Edhe më thanë që me rutinën do të dështosh. Ra. O, bo, bo, ra, u thyë. O, ra. O, uër, maj. O, ra. Bum, rëzosh. O, sa u vrava. Nuk u vrava. Ah, kur asha mos të brafsha. E gjetë. Faleminderit, faleminderit. Po pse tani ai shpejtu mërzitë? Po ti di këto, kam përshtypjen që i di. Jo, ka bër stafi sepse është loja ime e preferuar. Okay. Theu pak, si ka emrin motra jote? Reda. Reda, Reda, faleminderit që... No, do më thuash e kujtë kraj... Jo, mos e shiko e cilë zonë është. Do të them unë. Here parë që unë e... E dëgjoj, thuj, e ledzoj. Ti e kishe... Do t'a shosh në ekran. Akullore? Akullore mirë? Akullore? Lëpi? Po, jam në rregull. Po, lëpi? Po. Lëpi barku qa? Lëpi mirë kush lëpi një fundit. Hangë zhvete. Vdekë shërmanë, më të bosh. Më mirë. Më mirë lëpi me barku në plot? Nuk e di. Nuk mundë. E ke dëgjuar? Më mirë më u lëpi se sa më ungi. Më mirë si miu se sa si ariu. Ta quajmë okay. Triumfa, po nuk e gjetë tash, po dështova edhe pak unë se s'munde ta shpjegoja ndryshe. Merre të fundit. Po pra. Më mirë me u lëpi, unë e kisha më mirë të lëpi e se sa të ngopesh, ash me ungi me ungop. Po. Okej. Okay. E sta kam unë fare në rutina. Jepi. Ti më shkri pare mua, kjo ishte në loj apo more frim? Mora frim, si, si ta them. E dashur, për këdhe li. Po pi, dikush e pi. Okej. Okay. Po, dikush e pi 2, më mirë 2. Jo. Po. Mos vdek shkur rutina ti pasaj. Qingji urt pi 2 nëna. Po më lër tani se do shkoj, as duroje dot, faleminderit. Po ç'a të duroj si ta bëja qingjin? S'duhet flasësh se mund ta bëja bë. Ka ndonjë personazh që ta ka sjell më tundës, për shembull nëse ti sot u vonove, unë të shava një sekond, pastaj thash se ajo është gocë e mirë. Ty ndonjë ta ka sjell më tundës jo, në këtë sezon? Jo, absolutisht asnjë, sinqerisht. Po bësh mirë se do të ftosh. Kaluar, jo, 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 s'ka lidhje. Kam kaluar shumë mirë dhe unë kam thënë gjithmonë që taksia më ka bërë që të njoh miq shumë të mirë. Okay. Krijoj miq shumë të mirë. E gjitha kjo është në funksion programit, ajo do të betohem, jo. Jo, të betohem. Po kush është vonuar më shumë se ty sot?
Po ku diun vetëm unë vënoa. Mirë, e lëm kështu, unë do fal. Jo, sinqerisht s'ka pasur. Lëm kështu tani e kuptova, do të jetë fair edhe marrëdhënë shumë. Madje unë kam tepruar me ata, sepse ju them 12 shkojnë 12 e gjys. Se jo i kamer, jo mzbret ajo, po tan ku tan gjithë GoPro-n e kështu. Kupton? Në incident ka ndodhur, përveç le të themi ajo e anës që do ishte off në doli. Po, e kam thënë një herë një incident që është më. Nëse e ke thënë, mos ma thuaj. E ke thënë? E kam thënë. Lere, nuk e dua. Të falenderoj shumë. Faleminderit. Ditë mbarë dhe të suksesshëm, nëse kishe shumë objektiva e ndjeje që do i arrish, e të vish ku të duash në shtëpinë time. Shumë faleminderit, ishte shumë kënaqësi, shumë e bukur dhe loja. E po, ishin të gjitha të veriut, ajo më mirë me ulpi se sa me ungi nga ishte. Po, më mirë me ulpi se sa me ungi. Okej, ishim në rregull. Po çingji but pi dy nëna. Jo, jo, e kena të gjithë, e kena të gjithë. Se shqiptarët të gjithë pinë nga dy nëna. Kushtja, se ka dhe një lidhje filozofike, jo ti ta fut, ata ta fusin, pin dy nëna, është politikë shqiptare e gjitha. Qumë shtim mos, okej. Unë i falenderoj për vëmendjen e do të takojmë javën tjetër në një katë më lartë me të tjerë të ftuar, shikoni transmetimin të ditën ora 12. Faleminderit.